Një grua shtatzan humbi fëmin e saj dhe mbeti e paralizuar për shkak të një tatuazhi. Një tatuazh i bërë gjatë shtatzanis ka patur pasoja shkatruese për një vajzë 16 vjeçare, e cila jo vetëm që mbeti e paralizuar, por humbi edhe fëmin që priste të vinte në jetë. Kjo është dhe historia e trisht e Luisa Fernanda Buitrago, një 16 vjeçare kolumbiane, e cila kishte vendosur të bënte një tatuazh gjatë kohës që ishte shtatzan. Nisi pikërisht kështu mangthi i saj, ku për shkak të një bakteri cili u fut në gjaku prek shtylla kurrizore dhe reja nuk mundi të ecë më. Ndër të tjera ajo ju nënshtrua një operacioni me urgjencë për të hequr apandesitin. Gjithë këto siklete bën që adoleshentja të humbte fëmijën që mbante në bark, teksa ndodhej në mes të shtatzanisë. Mjekimet kanë qenë të shumta dhe në atë moment fetusi nuk e përballoi, ka treguar e reja. Pas një periudhe të vështirë ajo po mundohet të dalë nga depresioni dhe po ndan historinë e saj në mënyrë që të shërbejë si shembull për të gjithë të tjerët.